Aplikimet për skemën kombëtare në bujqësi janë mbyllur, por si ka qenë interesi dhe kur nis disbursimi i fondeve? Nga ana tjetër, si po ecën procesi i kompensimit të TVSH-s në bujqësi për këto, por jo vetëm? Kam kënaqësinë të kem në intervistë zotin Fatmir Guri, zëvendës ministër i bujqësisë dhe zhvillimit rural. Përshëndetje, është kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Do ta nis direkt me skemat. Aplikimet janë mbyllur në 6 korrika. Mund të kemi informacion se si ka qenë interesi, numri aplikimeve dhe më pas për të parë çfarë do hapat e mëtejshme. Skema e këtij viti ka qenë një skemë në të cilën neve kemi bërë dy ndryshime të rëndësishme, të cilat synonin për afrimin e mbështetjes fermerëve tanë me atë që është politika e përbashkët europiane sot, dhe për të përafruar pikërisht pra kapi, dhe për të afruar edhe mbështetjen tonë dhe përshtatjen e fermerëve tanë pikërisht me atë që ata do të gjejnë në 2030 kur ne të bëhemi vend antar i Bashkimit Evropian. Dhe në këto kushte duhet të themi se përveç risive të cilat edhe ju në kanalin tuaj keni themi paraqitur disa herë, si që janë kondicionalitetet apo si që janë rritja e mbështetjes për blegtorin, duke ullur pragjet minimale, duke rritur themi shpërblimin, pagesat për secilin prej kategorive, ndjeshmëria e fermerëve ka qenë shumë e lartë. Neve kemi patur një aplikim i cili kalonte fondin për 7.2 miliard lekësh, një fond realisht shumë i rëndësishëm dhe më i madh i aplikimeve që kemi pasur ndonjëherë në bujqësinë shqiptare. Pikërisht kjo për të treguar se jo vetëm kjo skemë ishte një skemë e cila të themi shkonte në drejtimin e duhur, por se fermerët i kanë mirëpritur këto ndryshime, janë të interesuar për të aplikuar dhe se tashmë ekziston një marrëdhënie e konsoliduar midis fermerëve dhe politikave mbështetëse. Kemi një numër të fermerëve që kanë aplikuar? Deri tani janë 42.000 fermerë të cilët kanë aplikuar për skemat e mbështetjes direkte, por edhe për skemat e investimeve, janë 3 skema investime për fermerët e ri, për stanet dhe për atë që e quajmë mekanikën e vogël bujqësore. Ju thatë që fondi i kërkuar është 7.2 miliard lek, por ndërkohë që fondi i vënë në dispozicion është rreth 5 miliard lek. Me këtë tepricën që kërkohet, do të ketë një akomodim tjetër, një rishikim buxheti, apo ende jemi në fazën që po skanohen aplikimet? Si fillim neve fillojmë me skanimin e aplikimeve. Kemi përfunduar skanimin e aplikimeve, pra skanimin e parë të aplikimeve për të gjitha ato që i quajmë skemat e mbështetjes direkte, masat e mbështetjes direkte, dhe po vazhdon analiza e themi aplikimeve të cilat janë për investime, të cilat janë me një dosje aplikimi, pra që kërkojnë kohën e tyre për të aplikuar. Në fund të procesit, neve do shohim se ku është shuma e kërkuar në krahasim me nivelin e fondit i cili është vënë që në krye të herës në dispozicion nga qeveria shqiptare, për të kuptuar se cilat do të jenë masat dhe hapat e mëtejshëm për të ndjekur në mënyrë që niveli i mbështetjes të jetë sa më i lartë i mundshëm. Kemi diskutuar shpesh herë bashkë për ndryshimin që është bërë për skemën e naftës, që ka qenë një në ndryshimet më të diskutuara në atë kohë. Tashmë keni vënë re që të ketë pasur efekte negative në skemë apo jo? Nësi ju ka rezultuar? Skema e naftës është një skemë ose masa për mbështetjen e inputeve dhe naftës pa taksa ka qenë një instrument i cili të themi ka qenë pjesë e skemës për disa vite. Por e cila këtë vit ka patur disa ndryshime, në të vërtetë mbështetja për naftën nuk është përjashtuar, por ajo që është shumë e rëndësishme, ajo ka kaluar që nga një mbështetje direkte për sa i përket naftës në mbështetje të inputeve nëpërmjet 10% të rimbursimit të faturave apo autofaturave.
Ajo që është shtuar si e re është pikërisht mbështetja për sipërfaqen e tokës e pa lidhur kjo me prodhimin. Për shumë prej fermerëve ka qenë shumë e ngjashme në mënyrën e strukturimit me skemën e naftës. Dy janë të reja që ajo sjell. Së pari nuk kemi një lidhje direkte me prodhimin, gjë që e bën të përputhur me ato që janë karakteristikat e skemave të mbështetjes në Bashkimin Evropian, dhe së dyti është për fermat të cilat janë 3 hektar, e cila ka ndikuar në rritjen apo në konsolidimin e fermës. Neve pritnim që kjo masë të kishte një numër rreth prej disa mijëra aplikues. Ajo që pam në fund ishte që numri i aplikuesve ishte shumë i madh. Fermerët në mënyrë automatike filluan të bashkojnë në aplikim tokën. Sigurisht që neve mbetemi absolutisht në një gjë që ata nuk kanë filluar të bashkëpunojnë realisht në prodhimin e tyre, por detyra e politikave publike është edhe që t'i drejtoj pak nga pak fermerët drejt asaj që është një objektiv që do t'jetë më frutëdhënës dhe më efektiv për ekonominë dhe sektorin. Dhe për ta mbyllur me skemat, kur fillon disbursimi i fondeve dhe a do të mbyllet brenda vitit ky proces? Ky proces është mbyllur gjithmonë brenda vitit. Shumë shpejt neve fillojmë disbursimin e këstit të parë dhe pastaj do të ketë për skema direkte dhe pastaj do të ketë një proces të kontrollit në terren i cili pastaj do të shoqërojë pjesën e dytë të mbështetjes fermerëve për sa i përket skemës së tyre. Dhe të kalojmë pak tek kompensimi të vëshës në bujqësi, ju e përmendët shërisi e këtij viti. Si po ecën ky proces? Pak të dhënat nga tatimet i kemi, që janë diku te shumë e kërkuar rreth 5,9 milion euro, ndërkohë që janë 15 milion euro që duhet të disbursohen. Nga optika e Ministrisë Bujqësisë, si e shikoni? Për ne është një instrument i cili në të vërtet çon fermerin atë që është shumë e rëndësishme për ne, formalizimin. Për te mbështetjes që është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme gjithashtu të kuptojmë që një pjesë e aktivitetit bujqësor i cili deri një vit më përpara nuk ose krye jashtë procesit të formalizimit, sot ai është i formalizuar. Dhe në këtë proces fiton fermeri, por përfitojnë të gjitha të themi hallkat e zinxhirit të shitjes deri te konsumatori final. Sepse një proces i formalizuar është një proces në të cilin neve sigurojmë gjurmueshmërinë e produktit, pra duke filluar nga prodhuesi deri te konsumatori. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që shkon përtej vlerave, të cilat janë të konsiderueshme, 5 milion euro janë relativisht 5,7 milion euro janë vlerat të konsiderueshme të cilat i shtohen sektorit në terma të financimit të tij, por nga ana tjetër ato rrisin edhe qëndrueshmërinë e zinxhirëve të prodhimit dhe ky është një element shumë i rëndësishëm dhe një lajm shumë i mirë për sektorin. Keni vënë re ndonjë ngërç midis grumbulluesve dhe fermerëve, pra grumbulluesit që nuk lëshojnë faturat kundrejt fermerëve, apo nuk ekziston kjo në terren? Ka disa lloje shqetësimesh nga ana fermerëve. Ky është një proces dhe si çdo proces në fillim ai ka vështirësitë e tij. Por pikërisht kjo është edhe të themi elementi më i rëndësishëm që neve duhet të kemi në konsiderat me të themi avancimin e aplikimit të këtij procesi. Ky proces do të normalizohet për të kuptuar që edhe fermeri duhet të marrë faturën, por edhe grumbulluesi duhet të lëshojë faturën. Sigurisht që ky proces duhet gjithashtu të ndiqet edhe nga autoritetet përkatëse. Qartë, jemi në stinën e verës, por sigurisht dimër ne kemi përpara dhe bujqësia përballet me problematika të shumta, siç janë përmbytjet, siç jemi përballur vjet dhe në çdo vit tjetër. Pashë kishte zhvilluar një takim në Turqi me drejtorin e skemës së sigurimit në bujqësi të arsim dhe zëvendës ministrin e bujqësisë turk.
Shqipëria ku është në këtë proces? Ne kemi diskutuar dhe më parë që po përpiqemi të aplikojmë një skemë sigurimit të detyrueshëm në bujqësi. Procesi I ndryshimeve klimatike është një proces I cili nuk mund të mohohet sot. Dhe midis sektorëve të cilët kanë të themi ndjeshmërinë më të lartë është pikërisht sektori bujqësisë. Është vullneti jonë që ky proces të sistematizohet. Pra neve të ndërtojmë një instrument I cili do të jetë në krah të fermerëve sa herë që ato do të kenë nevojë. Pikërisht për këtë arsye, ne kemi filluar të bëjmë një analizë të atyre të cilat janë sistemet më të mira të mbështetjes së fermerëve të sigurimit në bujqësi që kemi sot të themi në Europë apo dhe më gjerë. Dhe sistemi të arsim, sistemi turk, është një sistem I cili ka patur sukses të rëndësishëm përsa I përket numrit të aplikimeve që ka bërë, pra numrit të policave të shitura, por edhe nivelit të dëmshpërblimit të fermerëve. Pikërisht në këtë kuadër, një grup nga Ministria e Bujqësisë, të cilën drejtoja unë, shkuan për të parë realisht se si funksionon ky sistem dhe sa I përshtatshëm është ky I fundit pikërisht për t'u aplikuar në Shqipëri, sigurisht duke patur parasysh shumë element karakteristik të bujqësisë shqiptare që neve kemi, por edhe faktin e objektivave që neve kemi për antarësimin Bashkimit Evropian. Dhe si u ka rezultuar? A është I përshtatshëm për t'u aplikuar në Shqipëri? Është një sistem I cili po analizohet, sigurisht që në këtë fazë neve nuk mundemi të themi që është ai që do të aplikojmë apo ekzistojnë edhe elemente të tjera. Është njëri prej sistemeve që neve po marrim në konsideratë. Kush luan rolin më të madh në këtë proces? Kompanitë e sigurimit, shteti, donatorët, sepse kam përshtypjen që duhet të jetë një proces I kopsitur në disa hallka, nuk mund të jetë vetëm një institucion, për shembull Ministria e Bujqësisë, duhet të jenë të gjithë. Si e shikoni? Procesi I sigurimeve në bujqësi është një proces I cili vjen nga bashkëpunimi I të paktën 3 aktorëve kryesor, të cilët janë është publiku, pra është qeveria, është fermeri, por janë edhe institucionet I sigurimit privat. Pikërisht, unë besoj se është pikërisht ky element, pra ky bashkëpunim, të themi elementi mi të cilin neve duhet punojmë më shumë për ta bërë të mundur, sepse mbi këtë nivel bashkëpunimi do ndërtohet e gjithë ngrehina e sigurimeve në bujqësi. Kemi mbyllur gjysmën e vitit. Në optikën tuaj si ka qenë ky vit për prodhimin dhe për eksportet? Viti 2026, fundi 2025 dhe 2026 nisën me kushte atmosferike të vështira. Patëm grica, patëm përmbytje, pra në të vërtet procesi I prodhimit bujqësor pati vështirësi objektive, të cilat në të vërtet prodhuan edhe një shtyrje të sezonit të prodhimit apo një hershmëri të vonuar, duke qenë që në eksportet tona kjo është shumë e rëndësishme. Megjithatë, treguesi I 6 mujorit për sa I përket eksporteve tregon se eksportet në vlerë për 6 mujorit e parë në bujqësi ka një rritje prej 7.2%, që tregon që jo vetëm ne kemi arritur që këto vështirësi klimatike të I kalojmë, por nga ana tjetër edhe të prodhojmë produkte të cilat janë me vlerë më të lartë krahasuar me një vit më parë. Vazhdojmë të kemi të njëjtën hartë eksportesh, besoj dhe produktesh, sa I takon interesit që kanë për produktet shqiptare Made in Albania? Sigurisht që eksportet tona tani janë të konsoliduara. Flasim për produktet jashtë sezonit, flasim për bimët medicinale e tjerë. Megjithatë, unë do të thoja se harta e eksporteve rritet, si pasojë e fakti që përmirësohet cilësia
dhe siguria ushqimore, më saktë, siguria ushqimore e produkteve tona, dhe së dyti që është shumë e rëndësishme, sot neve flasim në një, ose diskutojmë në një analizë ekonomike e cila është shumë e ndryshme nga 3, 4 ose 5 vjetë më përpara. Në qoftë se neve para 4 ose 5 vjetësh eksportet i kishim të themi burimin kryesor të themi evadimit të produktit jashtë tregut shqiptar, rritja e turizmit dhe rritja e kërkesës së brendshme nëpërmjet rritjes së numrit të turistëve ka bërë që edhe produkti shqiptar të ketë një treg më të konsoliduar brenda vendit. Pra, në një farë mënyre, shitja e produkteve shqiptare shkon në 2 nivele, edhe eksportit, të cilet vazhdojnë të mbeten konstante në tregjet konsoliduara me vlerë të lartë të shtuar, por edhe gjithmonë më shumë në një zgjerim të tregut kombëtar. Ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve.